Përshëndetje e gjithë shikuesve, ju ftohet njëni me zhvillimet më të fundit të ditës. Ka shkuar në 33 numrit infektuarve me koronavirus në vendin ton, 8 prej të cilëve janë të shtruar në spitalin infektiv në QSOT, 25 të tjerë janë të vetë izoluar në shtëpi. Pozitiv rezultoi dhe një mjek në spitalin e Durrësit, i cili është vetë izoluar. Edhe në Kosovë janë konfirmuar 2 rastet e para me koronavirus. Autoritetet bën të ditur se bëhet fjalë për një 20 vjeçare italiane dhe një 77 vjeçar nga Kosova, të cilët ndodhen në qendrën klinike universitare të Kosovës. Albin Kurti mbledh qeverinë për masat. Tirana është gdhirë sot në kushtet dhe në pamjen e një shtetërrethimi. Rrugët e qytetit ishin thuajse bosh, me pak kalimtar dhe makina tralla që kryenin furnizimin me produktet e nevojshme apo me mjetet të punonjësve të medias që edhe në këto ditë janë në krye të detyrës. Rama bëri të ditur se perimetri Tiranë-Durrës do të hapet nga ora 00 deri në 8 të mëngjesit të së hënës dhe më pas me shumë gjasa do të mbyllet sërish. Nga nesër mbyllen edhe hyrje-daljet me autobus dhe linja ajrore me Greqi. Nga shtëpia e tij në Surrel, ku po kalon më shumë kohë se zakonisht me familjen e tij, kryeministri Rama dha një tjetër mesazh për qytetarët. Ai paralajmëroi drejtuesit e mjeteve që shkelin urdhrin se do të humbasin patentën dhe masa të tjera për ata që do të abuzojnë me çmimet e ushqimeve dhe ilaçeve. Mbi 500 persona u shoqëruan në të gjithë vendin pasi thyen urdhrin e qeverisë dhe qarkullonin me automjete private. Policia e shtetit ka identifikuar të gjithë qytetarët që kanë hyrë nga Italia në 14 ditët e fundit dhe disponon numrat e telefonit dhe adresat e tyre. Presidenti Meta, kryeministri Rama dhe kryedemokrati Basha kanë qenë unison me mesazhet e tyre për mjekët, të cilët ndodhen në vijën e parë të përballjes me pandeminë. Ata kanë shprehur mirënjohje për përkushtimin, sakrificat dhe profesionalizmin e personelit shëndetësor. Me qëllim mbrojtjen e lexuesit, gazetat Panorama, Panorama Sport dhe gazetat shqiptare kanë ndërprerë përkohësisht botimin e gazetave deri në një njoftim të dytë. Stafet sugjerojnë se nuk është e arsyeshme që gjatë këtyre ditëve lexuesit të dalin nga shtëpia për të blerë gazetë. Në Itali ka shkuar në 1266 numri personave të vdekur me koronavirus, ndërsa është rritur frikshëm numri të infektuarve, duke arritur në gati 15.000. Në Kinë, gjatë 24 orëve të fundit është raportuar vetëm për 8 raste të reja. Bullgaria shpall gjendjen e jashtëzakonshme deri në 13 prill për shkak të koronavirusit. Në Rumani janë vetë karantinuar anëtarët e qeverisë pasi një senator rezultoi pozitiv në test. Papa Francesco ju ka drejtuar një apel qytetarëve të botës ku ju kërkon të luten për të gjithë të prekurit me Covid-19 dhe specifikisht për autoritetet qeveritare dhe të mirë kuptojnë vendimet e ashpra që ata kanë marrë në të mirën e të gjithëve. Këto ishin disa për qëllimeve kryesore. Ndalemi tani gjerësisht. Ka shkuar në 33 numri të infektuarve me koronavirus në vendin ton, 8 prej të cilëve janë të shtruar në spitalin infektiv në QSOT dhe 25 të tjerë janë të vetë izoluar në shtëpi. Pozitiv nga virusi rezultoi edhe një mjek në spitalin e Durrësit, i cili është vetë izoluar. Shtohen rastet e të infektuarve me Covid-19 në Shqipëri. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë Mira Rakacolli thotë se deri më tani janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 edhe 10 raste të tjera, duke çuar numrin e të prekurve në 33 raste. Në 24 orët e fundit janë realizuar edhe 159 testime të reja dhe kjo çon numrin total të testimeve të kryera në 457. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 33 raste, nga të cilat 8 janë të shtruar në spitalin infektiv dhe që janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rogozhina. 25 raste janë të vetë izoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë 19 raste, në Durrës 5 raste, në Lush 1 rast, në Elbasan 2 raste, në Fier 4 raste, në Rogozhin 2 raste. Një prej personave të prekur nga koronavirusi është edhe mjeku i spitalit në Durrës, që i shërbeu 73 vjeçares, e cila humbi jetën 2 ditë më parë nga ky virus. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, mjeku është vetë karantinuar.
Në bazë rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni i dytë i mostrave të marra, 39 mostra të mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, i cili nuk ka simptoma. Aktualisht është i vetë izoluar dhe po hulumtohet më tej. Ndërsa shefja e Departamentit të Epidemiologjisë dhe Kontrollit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik Silva Bino, tha se tashmë që OBSH ka shpallur pandemin nga koronavirusi, masat që janë marrë duhet të merren seriozisht. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur gjendjen e pandemisë për koronavirusin e ri. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në gjithë botën, pra në më shumë se 2 kontinente, kemi transmetim komunitar, do me thënë kemi transmetim brenda vendeve. Kjo është një situatë e cila duhet vlerësuar me shumë seriozitet dhe kërkon të gjitha këto masa që aktualisht janë marrë. Nga ora 6 e mëngjesit të kësaj të premte, deri të dielën në mesnatë, qeveria ka marrë masa drastike për qytetarët, duke pezulluar qarkullimin e automjeteve në 8 qarqet e vendit. Të vetmet automjetet që do të lëvizin, do të jenë autoambulancat, automjetet që kryejnë funksione shërbimi shëndetësor dhe ato që transportojnë mallra. Edhe në Kosovë janë konfirmuar sot 2 rastet e para me koronavirus. Autoritetet bën të ditur se bëhet fjalë për një 20 vjeçare italiane dhe një 77 vjeçar nga Kosova, të cilët ndodhen në qendrën klinike universitare të Kosovës. Së pari, unë po kërkoj mirëkuptimin tuaj sa i përket vendit e rrethonave dhe rrethit të këtyre 2 personave, njëri me nënshtësi gjermane, italiane, tjetri me atë kosovare, për shkak se nuk dëshirojmë që komuniteti të filloj një lloj vet organizimi aty në mënyrë arbitrare. Kjo smundje është çështje shkence dhe qeverisja duhet të jetë shumë vigjilente që as njerëzit të mos e marrin me lehtësi smundjen, por as të mos e marrin këtë virus me ndonjë farë paniku. Andaj ne nuk mund të bëjmë njoftime pa i njoftuar edhe masat shoqëruese. Sepse nëse bën njoftime pa masat shoqëruese, atëherë do të ketë masa vetanake, spontane të qytetarëve që mund bëjnë më shumë dëm se sa hajër. Kjo është arsyeja pse në nevojitet mbledhja e qeverisë para se të tregojmë elementet rrethanore, e vendore e të tjera të këtyre 2 qytetarëve. Rrugë pa makina, kalimtar të pakt dhe shumica e bizneseve të mbyllura. Ishte kjo panorama kryeqytetit këtë të premte pas urdhrit të qeverisë për ndalimin e qarkullimit të automjeteve private në vend. Ndjekim vëzhgimin që gazetari Osman Stafa bëri në disa rrugë të Tiranës. Që prej orës 6 të ditës së sotme deri të dielën në mesnatë, makinat private në Tiranë nuk do të ketë lëvizje. Bulevardi Dëshmorët e Kombit është plotësisht bosh, përveç makinave që kanë leje të posaçme për të lëvizur në kryeqytet. Tu jemi në zonën e bllokut duke u drejtuar për tek Myslimshyri dhe rrugët janë thuajse bosh, si asnjëherë më parë kjo situatë në kryeqytet dhe kjo si mas ekstreme për të parandaluar për hapjen e koronavirusit. Ndërkohë pam edhe një makinë të Bashkisë të Tiranës ku bën thirrje për qytetarët që të qëndrojnë në shtëpi, që të kujdesen për higjienën e tyre personale, të ruajnë një distancë midis personave, sepse siç e shikojmë në kryeqytet ditën e sotme kemi vetëm njerëz pra që ecin rrugëve dhe kjo pra dalja e njerëzve kërkohet dhe këshillohet të bëhet vetëm për arsye të nevojshme, pra të qëndësishme. Myslimshyri në kryeqytet, siç mund ta shikoni, rrugët janë thuajse bosh, ku shikojmë vetëm makina që të bëjnë transportin e ushqimeve. Ndodhem tek rreth rrotullimi i sheshit Shqiponja, ku punojësit e policisë pra ndalojnë të gjitha makinat që vinë nga qyteti i Durrësit për në kryeqytet. Duhet të ketë lejen e posaçme të dhënë nga policia e shtetit në mënyrë që të hyjë në kryeqytet. Ndodhem tek vendi i quajtur si rreth rrotullimi i Tegut, ku jemi tek postobloku që ka vendosur policia për të gjitha makinat që vinë nga qyteti e Elbasanit.
ndërkohë që tek kodrat e liçenit artificial dhe fiks tek diga ku ne ndodhemi tani është një situatë krejt ndryshe, pasi qytetarët këtu, prania e qytetarëve ngjan një ditë normale. Njerëz të cilët kanë dalë për të vrapuar, kemi parë njerëz familjar të cilët kanë dalë për një shëtitje, por ajo se çfarë këshillohet, e them edhe një herë dhe përsëris, në bazë të asaj se çfarë kanë thënë dhe mjekët, duhet patjetër të ruhet ajo distanca midis personave të ndryshëm, në mënyrë që të mos kemi asnjë lloj efekti, pra asnjë lloj përhapje të koronavirusit. Qytetarët shprehen se do të zbatojnë masat që ka kërkuar qeveria dhe ditën e sotme janë detyruar të dalin nëpër rrugë vetëm për arsye të qëndësishme dhe shprehen se do të vetë-izolohen në banesat e tyre. Ata thonë gjithashtu se masat e ndërmarrë nga qeveria duhet të ishin bërë shumë herët përpara se të kishim raste me Covid-19 në Shqipëri. Tirana është zgjuar ditën e sotme si asnjëherë më parë, ku rrugët janë të boshatisura, lokalet dhe restorantet të mbyllura. Kjo si masë ekstreme ndërmarrë nga qeveria për të ndaluar përhapjen e Covid-19. Dhe normalisht ky është një lajm i mirë, pasi qytetarët janë ndërgjegjësuar duke qëndruar në shtëpi, apo edhe kur dalin të ruajnë distancën mes njëri tjetrit. Mundohen a mos takona në grumbullime, mundohen të rri larg si po të rri ty. Lajmë duar të mbajmë higjienën këto. Po, qeveria ka kërkuar që të shmanget në masë qarkullimi i njerëzve dhe dalja e tyre në publik. Po, në diçka urgjente dhe duhet lëvizësh. Po, do respektoni urdhën që të mos lëvizni tani në vazhdim, nëse s'keni arsye? Po, pa arsye s'kena si të lëvizim, pa arsye. Që të dëru me dalë, ata që të ikin shpinë, s'dalë ma. Pa keni frikë nga kjo situatë? Frikë ka gjithë bota, Allah. Zoti pana, frikë të shqipë, se mos kesh frikë. Kjo të që po për para të në lodhe gjakullimi atje. Mos visin për Italije, ka 2 javë për para të bota, të naltë, në. Po gjithë bota kështu e ka, borë, se s'mundi pengos njerëzi, se njerëzi kanë halë, kanë probleme, që do bënë. Do kalaj, s'kap se mos kalaj. Kështë morë masa me kohë qeveria, jo sot. Sot është si plakosi vendet që nuk ka që për më. Kush trojë, trojë. Unë e bëjt çdo ditë gjëra personale, duke larë duar, laj fytyrën. Po pse ke dalë sot? Kam dalër se ishe ke puna mamit. Po është më sugjerueshme për ty, më e këshillueshme që të qëndrosh në shtëpi. Okej. Faleminderit, më pafshim. Do të qëndrojmë larg njëri tjetrit. Kjo është masa. Po shteti ka kërkuar gjithashtu që qytetarët të shmangin maksimum daljet e panevojshme. Po ne që vim nga puna më kom. Çfarë punë bën juve? Unë jam një firmë ndërtimi. Dhe s'kisha autobusat, punoj ende nga liçeni. Do të marri masa si merr për shtetin që i thot për shtetit bëni pushim se do paguani. Ti thotë pronarëve bëni pushim se s'ka urban. Ne të japi gjysroke, si ka qenë. Të do të bëj shteti. Mund të blem masa, blem dhe, por nuk e di se si janë. Ose ilaçe gjëra të tjera. Ja, kjo është frika. Do dilni më sot ose në vazhdim? Jo, s'dal, vetëm kisha një arsye, prandaj dola. Edhe 7 qarqe veç Tiranës janë në masa ndalim qarkullimi dhe shumica e qytetarëve kanë zbatuar urdhrat. Korça mbyll lokalet me iniciativë për të evituar grumbullimet. 509 drejtues automjetesh janë dëshkuar për mos respektim të urdhrit të dhënë për ndalim të qarkullimit të automjeteve. Policia e Shtetit së Bashku me forcat e armatosur avjojnë kontrollet intensive në rrugët e qyteteve të ndryshme për personat që nuk zbatojnë masat e qeverisë ndaj koronavirusit, për 7 qarqet e vendit ku ndalua qarkullimi i automjeteve të pa autorizuara. Edhe pse kafenet dhe restorantet janë të mbyllura, në fier shikonen dhe qytetarë që lëvizin rrugëve të qytetit në këmbë, por edhe me automjete. Forcat policore kanë shoqëruar 54 drejtues mjetesh dhe janë vendosur 21 masa administrative. Mësoheset e shoqëruari dhe ata që janë gjobitur kanë thyer masat e vendosura duke lëvizur me automjetet e tyre të pa autorizuara. Ndryshe nga qytetet e tjera, qytetarët e Vlorës kanë dalë Buzdetit madje të provojnë edhe ujin duke u larë në det. Ndonse është ndaluar lëvizja me makina apo mbi popullimi me njerëz, qytetarët kanë dalë për plazh. Policia ka vjuar kontrollet për ata persona që nuk kanë zbatuar masat e qeverisë, duke ndëshkuar 53 drejtues automjetesh. Qyteti i Durrësit ka qenë thuajse i boshatisur, njerëzit qëndrojnë të mbyllur në banesat e tyre. Në Durrës policia ka ndëshkuar 77 drejtues automjetesh, të cilët dolën në rrugë me automjete pa autorizuar. Në Lushnjë, forcat e ushtrisë patrullojnë dhe kontrollojnë në hyrje daljet e qytetit, së bashku me forcat e policisë së rendit, por ndryshe nga qytetet e tjera,
Nuk ka pasur thyrje të masës për qarkullim me automjete. Në Lezhë nuk ka pasur qytetarë që të lëvizin në rrugët e qytetit. Ata që kanë thyrë rregullin kanë qenë disa drejtues automjetesh, çka ka bërë që policia të ndëshkojë 61 shofer. E njëjta situatë është edhe në qytetin e Elbasanit, ku policia vijon kontrollet për ata persona të cilët shkelin masat e vendosura duke ndëshkuar 48 shofer. Në Shkodër qyteti thuajse është i boshatisur, ndërkohë që policia ka ndëshkuar 45 drejtues automjetesh, të cilët thyen masën e vendosur nga qeveria me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Në këto 7 qarqe të vendit kafenet dhe restorantet janë të mbyllura, ndërkohë vijojnë të zhvillojnë aktivitetet e tyre dyqanet ushqimore dhe farmacit. Ndryshe nga qytetet e tjera të cilat qeveria urdhëroi mbylljen e qarkullimit, kafeneve dhe disa aktiviteteve të tjera, qyteti i Korçës nuk bën pjesë në hartën e masave, por ka marrë masa duke mbyllur baret, restorantet dhe hotelet. Korçarët janë bindur thirrjeve nga shteti për të shmangur daljet e panevojshme dhe daljet në mjedise me grumbull njerëzish. Unë sot kisha ca punë këte dhe dole. Në shtëpi do qëndrojmë ja direkt në shtëpi do shkojmë prap tani. Ne do pagojmë drejta ta këto, kemi dalur. Kemi në shtëpi, kemi lënë punën, lajmë duart çdo minutë, çdo orë. Kaq. Edhe maskën do rreza. Shmangur vendet publike, lokale, restorante. Po, të gjitha, po. Kryeministri Edi Rama paralajmëron në blindimin e 2 qyteteve kryesore në vend Tiranës dhe Durrësit edhe pas të dielës. Përmes një njoftimi në Facebook, kreu i qeverisë thekson se sipas gjitha gjasave, perimetri do të mbyllet përsëri të hënën si masë parandaluese për përhapjen e virusit. Kryeministri u bën thirrje të gjithë qytetarëve që jetojnë në Tiranë dhe Durrës, por që janë larguar gjatë fundjavës në qytete të tjera, të kthehen nga mesnata deri të hënën në orën 8 të mëngjesit të hënës, pra gjithmonë. Kush banon në Tiranë Durrës është aktualisht brenda perimetrit, të sigurohet që të mos planifikojë lëvizje jashtë perimetrit në fillim javën e ardhshme, duke shfrytzuar hapjen e rrugëve nga e diela në mesnatë deri të hënën në 8 të mëngjesit, sepse mund të mos rihyjë dot. Sipas gjitha gjasave, perimetri Tiranë Durrës do të mbyllet përsëri. Frikë jo, kujdes po, shkruan Rama në Facebook. Po ashtu, kryeministri Rama njoftoi se duke nisur nga dita e nesërme, në orën 10 mbyllen hyrje-daljet me Greqinë përmes linjave të transportit ajror dhe toksor me autobus. Nga shtëpia e tij në Surrel, ku thotë se tani po kalon më shumë kohë se zakonisht me familjen e tij, kryeministri Rama dha një tjetër mesazh për qytetarët. Ai paralajmëroi drejtuesit e mjeteve që shkelin urdhrin se do të humbasin patentën dhe masa të tjera për ata që do të abuzojnë me çmimet e ushqimeve dhe ilaçeve. Nga shtëpia e tij në Surrel, duke qëndruar e punuar në shtëpi pas urdhrit që vet lançoi, kryeministri Edi Rama ka dërguar një mesazh për të gjithë qytetarët, duke folur për shembullin e tij. Unë jam edhe i mësuar të punoj shumë online me ministrat dhe me bashkëpunëtorët dhe përveç punës nuk më duket as pak keq që të kaloj me zahon kohë që s'kam pasur kur mundësi ta kem kështu siç e kemi sot që kur ka lindur. Si zakonisht ju ndjek dhe juve, po tani më jo nga makina si gjithmonë, po nga shtëpia duke u futur herës këtu në këtë faqe për lexuar çfarë thoni, si po kaloni, çfarë shqetësime shkeni. Rama paralajmëroi për shkallëzimin e masave për të gjithë ata drejtues mjetesh që këto ditë shkelin shtetërrethimin dhe nxjerrin makinat në rrugë. Kush do të kapet në qarkullim, në thyrje të rregullores së emergjencës, mund ta humbas patentën përfundimisht dhe të ndalohet për disa vjet të hyjë në kurs për ta rimarrë. Por kjo nuk është masa e vetme që qeveria pritet të marrë për shkelësit. Rama paralajmëroi sanksione të ashpra edhe për shitësit dhe grosistët e ilaçeve që tentojnë të rrisin çmimet e produkteve të tyre. Kush do të luajë të zgjuarin me çmimet e ushqimeve e të barnave, mund ta humbas përfundimisht të drejtën të tregtoj ushqime e barna dhe me radhë. Kryeministri u bëri thirrje përsëri qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi. Ai u shpreh se lufta e nervave sapo ka filluar dhe pranoi se numri i të infektuarve do të rritet. Ky është vetëm fillimi fare i një lufte nervash që do të zgjas. Askush nuk e di dhe nuk e thot dot sa do të zgjas. Po sidoqoftë, s'do të jetë një histori shumë e shkurtër dhe as shumë e lehtë.
Gjatë orëve të fundit, kryeministri Rama ka dhënë 10 mesazhe në komunikim me qytetarët, duke u bërë thirrje për kujdes e duke u dhënë siguri se zbatimi i rregullave do të bëjë të mundur zvoglimin e shkallës së transmetimit të virusit dhe numrit të infektuarve. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka komunikuar përmes një lidhje live me telefon me ekipin e mjekëve dhe infermierëve brenda spitalit infektivit, i cili është kthyer në karantinë për të sëmurët e prekur nga koronavirusi. Si është gjendja e të smurëve? Atëherë, 8 të smurët që janë të shtruar janë në gjendje më të mirë, vetëm njëri mbetet në gjendje të mesme, që vazhdon puna, ekipi është në krye detyrës, disa prej tyre, si shikoni, doktori, infermierë janë të veshur, disa për arsye të mos shkeljes së rregullit jemi gjysmë të veshur. E kuptoj. Veshje profesionale. Unë do doja që të isha aty me ju. Me veshje? Mendjen e kemi aty, po jemi duke ju ndjekur në distancë. Në këtë situatë të vështirë ku ndodhet vendi si pasojë e koronavirusit, presidenti Ilir Meta ka një mesazh për mjekët, infermierët, sanitarët dhe personelin mbështetës, të cilët janë në vijën e parë të përballjes me pandeminë. Meta shpreh mirënjohje për përkushtimin, profesionalizmin dhe sakrificat e tyre. Ju jeni heronjtë tanë në këtë betejë për mbrojtjen e shëndetit të çdo qytetarit vendit. Krenar për të gjithë ju, shkruan Meta. Edhe kryeministri Rama ka shprehur mirënjohje për heronjtë e spitalit infektiv, siç e ka cilësuar ai mjekët, të cilët po tregojnë një aftësi të admirueshme profesionale në çdo aspekt. Rama nuk ka lënë pa përmendur në statusin e tij në Facebook edhe ministren e shëndetësisë, e cila sipas tij po udhëheq me përkushtim këtë sfidë. Me këta njerëz jeni të bindur se Shqipëria do të bëjë më të mirën e mundshme, shkruan Rama. Një mesazh për personelin shëndetësor e ka edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili shpreh mirënjohje për përkushtimin. Askush nuk ju sheh çuditshëm, e gjithë Shqipëria ju sheh me admirim për punën dhe përkushtimin tuaj, e përfundon mesazhin e tij kryedemokrati Basha. Një paciente e cila ka pasur probleme shëndetësore ka marrë shërbim në spitalin e Beratit, por nuk ka njoftuar bluzat e bardha se ka pasur histori udhëtimi në Itali. Kjo ka bërë që një mjeke, një infermier dhe shoferi i ambulancës që i kanë ardhur në ndihmë të vetë karantinohen derisa të dalin analizat për pacienten e dyshuar. Mësohet se gruaja kishte një javë që kishte ardhur nga Italia. Lajmi është bërë ditur nga drejtoresha e Spitalit Rajonal Berat, Edlira Shkëmbi. Pacientja i ka referuar stafit mjekësor të Spitalit Rajonal Berat se kishte prej disa ditësh kollë dhe dhimbje fyti, por i ka gënjur ata për ardhmën e saj nga Italia një javë më parë. Itinerarin e udhëtimit bluzat e bardha e kanë marrë pasi i kanë dhënë shërbimin pacientes nga fqinjët e saj, të cilët ishin të shqetësuar se mos prekeshin nga COVID-19. Pas marrjes së këtij informacioni është njoftuar menjëherë 127 dhe epidemiologu për marrjen e mostrës së pacientes. Profesor Dr. Yusuf Kalo ka bërë apel të gjithë të sëmurëve me diabet që në këto kohë të vështira të qëndrojnë në shtëpi për shkak të virusit. Në apelin e tij, Dr. Kalo këshillon diabetikët që të kryejnë lëvizje brenda banesës, të kontrollojnë sipas udhëzimeve me aparatet që disponojnë nivelin e sheqerit në gjak, si dhe të pinë ujë shpesh edhe pa patur etje. Si një ndër specialistët veteranë në trajtimin e kësaj sëmundjeje, Yusuf Kalo bën apel që diabetikët kenë kujdes të veçantë, zbatim rigoroz të udhëzimeve dhe mjekimeve që ju kanë dhënë endokrinologët në të gjithë territorin e vendit. Partia Demokratike dënon ndërhyrjen e kryeministrit Rama në mundësinë për komunikim normal të qytetarëve në telefon. Demokratët thonë se kanë marrë me mirë ankesa dhe mesazhe nga qytetarët të shqetësuar për vonesa dhe anomali në lidhje telefonike për shkak të një mesazhi pengues zanor personal të Edi Ramës që u paraprin telefonatave të tyre. Partia Demokratike apelon kompanitë celulare që të ndërpresin menjëherë shkeljen e ligjit dhe kushteve të kontratës me klientët dhe të rikthejnë komunikimin normal mes qytetarëve. Sipas demokratëve, në një vend demokratik, media e lirë është mjeti më i besueshëm i marrjes informacionit nga qytetarët. Kompanitë celulare në vend që t'i shërbejnë një individi dhe propagandës personale të tij mund të luajnë një rol të dobishëm në këto momente kritike për bashkëqytetarët tanë. Përmes medias dhe çdo forme tjetër komunikimi, qytetarët kanë nevojë të dëgjojnë zërin e mjekëve dhe të specialistëve, jo zërin e propagandës apo të kryeministrit në hall për pikët në rënje të pushtetit të tij, thuhet në njoftimin e Partisë Demokratike.
Ministrja e Arsimit njofton se procesi mësimor mund të rifillojë më datë 23 mars, por nëse diçka do të ndryshojë, do të ketë një njoftim të dytë. Në përgjigje të shqetësimit të prindërve dhe nxënësve, Shahini tha se po vijon dhe do të bëhet dezinfektimi të gjitha shkollave përpara se nxënësit të drejtohen këtyre ambienteve. Planet tona janë që të rifillojmë mësimin me 23 mars. Task Force për koronavirusin ka paraparë që mbyllja e shkollave në një afat 2 javor deri me 23 mars është e nevojshme, por edhe mjaftueshme. Në qoftë se kjo ndryshon, do ju njoftojmë me kohë. Por tani për tani të planifikojmë që të kthehemi në mësim me 23 mars. Janë dezinfektuar shkollat për fillimin e procesit mësimor, pyet një prind. Disa janë dezinfektuar tani me këtë javë dhe disa do dezinfektohen javën tjetër. Pyetja është, fëmia im ka bërë leksionet që japen në televizion. Si do jetë programi në vazhdim, pasi shkollat të ndryshme punojnë me libra të ndryshëm. Kur të filloj shkolla, mësimet do vazhdojnë aty ku janë lënë, apo këto mësime që po bëhen tani online dhe në televizion do të konsiderohen të ezauruara. Nëse është kështu, si do bëhet vlerësimi i nxënësve? Atëherë, leksionet që po i transmetojmë përmes radio televizionit shqiptar dhe që janë në dispozicion edhe në kanalin ton YouTube të Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, janë leksione që kryen 2 funksione. Një është që të përsërisim disa nga leksionet që tashmë janë bërë në shkollë dhe e dyta të mos mbesim me mbrapa me mësimet që nuk janë bërë ende dhe duhet të ishin bërë gjatë këtyre 2 javë. Por kjo nuk zaventson punën që bëhet direkt me mësuesen. Kështu që ju inkurajojmë dhe kërkojmë nga nxënësit që të rinë kontakt të vazhdueshëm me mësuesit, të marrin instruksionet nga ta se cilat leksione duhet i bëjnë vetë në shtëpi, cilat pjesë nga libra duhet i lexojnë, cilat detyra të shtëpisë duhet i mbyllin gjatë këtyre 2 javëve. Për nxënësit e arsimit fillor, do të zhvilloni orë mësimore në televizion, po, orari nga 10:30 deri në ora 12, nga e hëna deri të premten, javës që vjen, do ketë leksione të arsimit fillor. Për ne që kemi provimet e lirimit, do dalë nga një program orientues. Po, qendra shërbime arsimore po përgadit programet orientuese edhe për klasën e 9 dhe për klasën e 5 dhe do jenë në dispozicion tuajen duke filluar nga java tjetër. Me qëllim mbrojtjen e lexuesit, gazetat Panorama, Panorama Sport dhe gazetat shqiptare kanë ndërprerë përkohësisht botimin e gazetave deri në një njoftim të dytë. Stafet sugjerojnë se nuk është e arsyeshme që gjatë këtyre ditëve lexuesit të dalin nga shtëpia për të blerë gazetë. Shtypi shkruar ndërpret botimin përkohësisht si mas parandaluese për përhapjen e koronavirusit në vendin ton. Stafi Panorama, Panorama Sport dhe gazeta shqiptare sugjerojnë se nuk është e arsyeshme që gjatë këtyre ditëve lexuesit të dalin nga shtëpia për të blerë gazetën. I pralajmëruar prej ditësh në faqet e gazetës Panorama, Panorama Sport dhe gazeta shqiptare, sot Covid-19 është një fakt edhe në Shqipëri, ndaj nevojiten edhe masa përforcuese për të ruajtur nga infektimi me këtë virus. Ndërprerja e botimit nga shtypi shkruar bëhet për herë të parë për një arsye të tillë siç është pandemia e koronavirusit, ndaj u pa e arsyeshme që të ndalohet botimi i gazetave deri në një njoftim të dytë. Do t'ishte aventurë shumë e rrezikshme nga ju të nderuar lexues të dilnit nga shtëpia për të blerë gazetën. Ndaj sot, pas një debati të gjatë, mes shembjes së një tradite të botimit ditor të shtypit të shkruar dhe rrezikut potencial ndaj lexuesve tanë, vendosëm të ndalojmë hedhjen në treg të gazetës Panorama, Panorama Sport dhe gazeta shqiptare deri në përfundimin e gjendjes së jashtëzakonshme të shtetërrethimit. Të gjithë lexuesit tanë mund të ndjekin lajmet tona duke klikuar në webin ton www.panorama.al, panoramasport.al dhe gsh.al. Ashtu siç e kishim parashikuar, virusi del nga kontrolli nëse ne nuk marrim masa ekstreme. Në Itali, numri viktimave nga koronavirusi ka shkuar në 1266, vetëm në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 250 persona, ndërsa numri të infektuarve ka arritur në 15.000. Ndërkohë, 1439 vetë raportohet se janë shëruar. Mërkurën, kryeministri Conte shtrëngoi mëtej masat për të bllokuar me sa është e mundur për hapjen e mëtejshme të koronavirusit të ri. Deri më 25 mars, thuajse gjithçka do të jetë mbyllur në Itali, dyqane, pube, disko lokale. Ai theksoi se hapur do të jenë vetëm farmacitë dhe supermarketet. Gjithashtu bëhet e ditur se edhe transporti publik do të vijojë të funksionojë, prodhimi industrial do të vijojë, por me masa të forta sigurie për punonjësit. Ndërkohë në Greqi është shënuar vdekja e parë për shkak të Covid-19 dhe janë konfirmuar 190 të prekur,
mes tyre 3 në gjendje të rëndë, ndërsa të paktën 100 staf spitalor në gjithë vendin janë karantinuar. Sa kaq në Kin janë shënuar të njëjtën vetëm 8 raste të reja me koronavirus, 5 prej të cilëve në Wuhan. Në total, në Kin, që nga shpërthimi koronavirusit të ri janë infektuar mbi 80.500 vetë dhe 3.176 të vdekur. Në gjithë botën janë të paktën 132.500 rastet e konfirmuara, ndërsa 4.947 vetë kanë humbur jetën për shkak të virusit vdekëprues. Ndjekim pa komente sa pamje se si u bë dezinfektimi në Kin një muaj më parë. Ishim pamjen nga dezinfektimi në Kin një muaj më herët. Bullgaria ka shpallur gjendjen e emergjencës për një muaj pas rritjes së numrit të infektuarve me koronavirus. Bullgaria deri më tani ka konfirmuar 23 raste me COVID-19 edhe Slovakia, Çekia, Hungaria dhe Letonia ju bashkohet në vendeve lindore në Bashkimin Evropian që kanë shpallur më parë gjendjen e emergjencës për shkak të virusit vdekëprues. Ndërkohë edhe Spanja ka shpallur së fundmi gjendjen e emergjencës ku janë shënuar 3.700 të infektuar dhe 87 të vdekur. Sa ka qeveria e përkohshme në Rumani është vetë izoluar për 14 ditë pasi një senator ka rezultuar pozitiv. Në Rumani deri tani janë raportuar 70 të infektuar, por asnjë viktim. Kryeministri i Kanadas Justin Trudeau do të izolohet për 14 ditë pasi bashkëshortja e tij Sophie Trudeau ka rezultuar pozitive ndaj koronavirusit të ri. Sophie ka simptoma të lehta dhe aktualisht ndihet mirë, por do të vijojë të qëndrojë në izolim, ka bërë të ditur kryeministria e Kanadas. Ajo kishte qenë më parë në Britaninë e Madhe dhe kur u kthye në Kanada kuptoi që kishte simptoma si të gripit, ndërsa kryeministri Trudeau është mirë dhe pa simptoma ka shtuar më tej kryeministria. Lajmi është konfirmuar edhe nga vetë kryeministri kanadez. Sa kaq në Kanada janë shënuar në total 147 raste dhe 1 vdekur. Presidenti i Brazilit Jair Bolsonaro ka rezultuar pozitiv në testin e koronavirusit. Lajmi bëhet i ditur nga mediat lokale, të cilat i referohen burimeve të sigurta nga Pallati Presidencial. Megjithatë, autoritetet shëndetësore i kanë marrë presidentit një tampon të dytë për të vërtetuar rezultatin. Papa Francesku ju ka drejtuar një apel qytetarëve të botës, ku ju kërkon të luten për të gjithë të prekurit me COVID-19 dhe specifikisht për autoritetet qeveritare dhe të mirëkuptojnë vendimet e ashpra që ata kanë marrë në të mirën e të gjithëve. Papa Francesku çdo mëngjes u ka dedikuar lutjet e tij personave të prekur nga koronavirusi i ri. Ai ju ka kërkuar njerëzve në të gjithë botën që të luten për zyrtarët qeveritarë dhe liderët, të cilët janë të detyruar të marrin vendime kritike dhe masa drastike, të cilat mund të mos jenë të pëlqyeshme. Le të fillojmë të lutemi për të sëmurët, të afërmit e tyre, për prindit me fëmijë në shtëpi, por kryesisht do t'ju kërkohet të luteshim për autoritetet. Ata duhet të marrin vendime dhe masa që njerëzit mund të mos i pëlqejnë, por kjo është për të mirën tonë. Ati shenjtë shtoi se zyrtarët vendimmarrës ndihen shpeshherë të vetmuar dhe të pamirëkuptuar. Ndaj të lutemi për ta.
Papa reflektoi edhe për problemin e indiferencës, kur njerëzit janë shumë mirë të informuar dhe të vetëdijshëm për gjëra të këqija që ndodhin rreth tyre, por lajmet nuk prekin zemrën e tyre ose të ndikojnë në dëmshurinë e tyre. Kriza në të gjithë botën lidhur me virusin korona ishte edhe këtë javë që po përfundon nga temat më të komentuara në Gjermani. Jam lidhur tani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, përshëndetje. Si paraqitet përhapja e infektimit në Gjermani? Përshëndetje. Për momentin rreziku për popullin e Gjermani konsiderohet i moderuar, jo i lartë. Nga 82 milion banor që ka Gjermania, janë infektuar deri tani rreth 2700 vetë. Autoritetet përpiqen ta mbajnë jetën publike normale aq gjatë sa të jetë mundur. Berlini, Saksonia e Poshtme, Bremeni, Schleswig-Holsteini në veri dhe Bavaria dhe Landi i Zarës në jug të Gjermanisë janë të parat që vendosën që të hënën të mbyllin të gjitha shkollat dhe kopshtet. Kjo pritet vendoset dhe nga landet tjera. 5 javët e ardhshme do të jenë vendimtare kundër virusit, tha kryeministri i Bavarisë Söder, duke cituar virologët. Por numri i infektuarve është në rritje. Ndaj kancelaria Merkel bëri thirrje mbrëm që të shmangen sa është e mundur kontaktet sociale, që të anulohen aktivitete edhe me më pak se 1000 pjesëmarrës. Ajo tha se kjo është krizë më e rëndë se kriza financiare e 2008-s, pasi kemi të bëjmë me shëndetin e njerëzve. Ngurimi i deritashëm për mbylljen e shkollave dhe kopshteve në Gjermani shpjegohet me faktin se nuk do të mungojnë vetëm fëmijët në shkolla, por dhe prindit nga puna për t'i mbajtur ata fëmijë. Pra do të mungojnë dhe mjek, policë dhe zjarfikës. Qeveria federale të rreq vëmendjen që Gjermania është ndër vendet e pajisura më mirë me shtretër në pavionin e kujdesit intensiv. 28.000 shtretër, po merren masa që kapacitetet të zgjerohen. Si paraqitet përhapja e infektimit në Gjermani? Deklarata se me virusin korona mund apo do të infektohen 60-70% e njerëzve është përgatitje psikologjike për një fazë pasigurie të gjatë. Ka virolog që thonë se shifra do të jetë shumë më e lartë, me shumë të vdekur. Virolog të tjerë thonë se edhe po që e vërtet, shifra 60-70% e infektimit, kjo tingëllon e lartë për jo specialistët. Specialistët e shohin si normale këtë me kalimin e kohës. Gati çdo njeri sëmuret një herë në jetë me gripin e zakonshëm, influencën apo me herpes. Ka virolog të tjerë të njohur që e quajnë të papërgjegjshme dhe të pasakt një deklaratë të tillë. E quajnë një skenar maksimal horrori. Edhe në Wuhan, në Kin, ku në fillim virusin e fshehen, ku nuk ishte teste, pas masave radikale, sëmundja është në rënje. Në 6 milion banor atje, pati 3.000 raste vdekje. E përcjell nëpër masat e Gjermanisë, kjo do të thotë se ndoshta mund të ketë 2 herë më shumë të vdekur se 20.000 vetët që vdesin nga gripi i zakonshëm çdo vit. Tronditse pa asnjë dyshim, por jo apokaliptike, si në mesjet, me kushtet e atërshme higjiene sanitare kur mortaja dhe kolera zhdukun shumë njerëz. Lajmi ekspertëve dhe politikanëve gjermanë se me virusin do të infektojnë 60-70% e njerëzve tingëlloj shokuese edhe për ne, si duhet kuptuar ai? Kjo vjen pasi për virusin ende dihet shumë pak. Sa i ndjeshëm është ai ndaj temperaturave, pra do të zhduket ai vërtet si zakonisht gripi me ngrohjen e motit. Sa shpejt do të infektohen njerëzit? Ato duhen 6 muaj apo 2 vjet dhe më shumë që të infektohen 2/3 e njerëzve. Dhe ato të krijojnë njerëzit antitrupa dhe kur do t'i krijojnë. Pra kur do të bëhen imun. Por mos harrojmë, kur një situatë është e hapur, si do të vej, të mundura janë dhe zhvillimet pozitive. Pse janë këto vlerësime të ndryshme nga virologët? Rekomandojnë që ne të bëjmë atë që duhet të bëjmë në çdo situatë pasigurie. Të bëjmë atë që kemi ne në dorë. Infektimi ndodh kur përhapen stërkala pështyme nga kolla ose të shtima. Pra të shtim dhe kollitemi në bryl. Së dyti, infektimi ndodh në rrugë respiratore, me frymarrjen. Pra të mos qëndrojmë më gjatë se 10 minuta të pambrojtur me maskë në një ambient të ngushtë me të tjerët. Distanca minimale duhet jetë paktën 1,5 metra nga personi tjetër. Së treti, të shmangen sa të jetë mundur ambientet me shumë njerëz. Së katërti, të lahen dhe dezinfektohen dendur duart. Së pesti, të dezinfektohen dendur sipërfaqet e objekteve. Këto janë ato që dihen dhe që kemi në dorë të bëjmë për momentin. Me këtë kontribuojmë në ngandalësimin e përhapjes së virusit dhe në shtimin e shansave për gjetjen e terapive dhe të vaksinës kundër tij. Për terapi dhe vaksinë kundër virusit, po derden miliarda euro dhe dollar në studime të vrrullshme në të gjithë botën.
Po t'ja ekspozojmë pa pushim psikikën tonë gjithfar lajmeve alarmuese për virusin korona, nuk kontribojmë as pak për shëndetin tonë. Orientimi duhet të jenë institutet që studiojnë infeksionet. Jeta publike kufizohet masivisht zakonisht në situata luftrash. Atëherë ka situata të ngjashme, të jashtëzakonshme, si tani kur gjithçka funksionon ndryshe. Po kjo nganjëherë është si të thuash dhe fascinuese për shoqëri që nuk kanë përjetuar gjatë luftra. Njerëzit kjo i bashkon, por shumë dhe i trondit, në përputhje me gjendjen personale psiqike apo dhe me gjendjen personale ditore. Ndaj nuk duhet harruar, nga rreth 127.000 të infektuar në të gjithë botën me virusin korona, rreth 69.000 vet tashmë janë shëruar. 4.000 kanë ndruar jetë, pra 0.5%. Shumë e rëndë, por jo nëpër masat e zhdukjes njerëzimit. Çfarë rekomandojnë në Gjermani në situatën aktuale të përhapjes së virusit? Po, Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se personat e moshuar, ata me sëmundje kardiovaskulare, me diabet, me tension të lartë të gjakut, me sëmundje kronike të frymarrjes dhe kancer, mund të infektohen më lehtë. Ka dhe më shumë raste kur sëmundjen ata e kalojnë më rënd. Një kalim më i rënd i sëmundjes do të thotë për shembull kalimi i saj në pneumoni. Por dhe nga këto raste janë shëruar njerëz. Ekspertët e Institutit Robert Koch, që studion infeksionet, thonë se 4 në 5 të infektuar e kalojnë butë infektimin me virusin korona. Njëkohësisht thuhet se personat me sëmundje kronike dhe të moshuarit janë më të rrezikuarit. Çfarë do të thotë konkretisht kjo? Po, analiza e kryesisë e rasteve të sëmurëve në Kinë e konfirmon këtë. Femrat kanë sistem imunitar më të fortë se meshkujt. Sipas shkencëtarëve, estrogjeni i hormoneve seksuale femërore i lufton patogjenët më shpejt dhe në mënyrë më agresive. Së dyti, gratë kanë 2 kromozome X që njohin patogjenët, kurse meshkujt kanë vetëm një kromozom X. Për sa u përket fëmijëve, shkencëtarët nuk kanë një përgjigje të qartë pse fëmijët e infektuar deri tani e kalojnë butë virusin korona. Një shpjegim që jepet është mbrojtja që jep nëna fëmijës në bark dhe më vonë me qumshin e gjirit. Kjo mbrojtje imunitare mban afërsisht deri në moshën 10 vjeçare. Por dhe pas kësaj moshe, fëmijët kanë sistem imunitar që përshtatet më shpejt, pra më të fortë. Auron Dodi, faleminderit. Tre antarë të rinj të gjykatës së lartë janë betuar këtë të premte para presidentit Republikës Ilir Meta. Ceremonia solemne e betimit të antarëve të rinj Sokolsa Dusha, Ervin Pupe dhe Ilir Panda u zhvillua në institucionin e kreut të shtetit. Pas ekzekutimit të himnit kombëtar dhe leximit të dekreteve të presidentit Meta, gjyqtarët e lartë me dorën mbi kushtetut u betuan se do t'i qëndrojnë besnik gjatë kryerjes së detyrës, ligjeve në fuqi dhe do të respektojnë rregullat e etikës profesionale. Në ceremoni ishin të pranishëm avokatja e popullit Erinda Ballanca, kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor Naureda Lagami, zëvendës kryetari i KLG-s Max Çoku, si dhe kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi. Tre antarët e rinj të gjykatës së lartë u dekretuan 2 ditë më parë nga presidenti Meta. E kemi pritur në fund të këtij edicioni informativ, për shumë më tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atë lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio News24, si dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.